Evo,
Viti 2021, përpoj edhe me vitin e 30 vjetorin në Shqyqatë Shamëria dhe ne në muajnë e natë e impaktur në disa aktivitete ku kemi promovuar libra të ndryshëm, kemi patur ekspozitat që ka pasuruar genocidin grek në krajinën e Shamëris, si dhe aktivitetet e tjera që ka pasur dhe edhe me 30 vjetorin e gazetës Shamëria e cili ka zënë që në këto vite zëri më i fuqishëm i Shamërisë nga që periudhës së tranzicionit. Java Çame fillon sot me vendosjen e gërmave 3D, I Love Çamëria, si dhe me këtë ekspozit të hatave dhe gravurave të vjetra. Autor të ndryshëm, historian dhe artist e ka pasuruar Çamërin në vitet në shekullin e 19 dhe më herë dhe ka pasuruar si të banuar nga shqiptarë, dhe ne në këto harta madje gjejmë Çamërin me pasurë shumë qartë prezenca e shqiptarëve dhe masivisht e shqiptarëve në këto treva. Java Çame vazhdon në ditën e nesërme me një aktivitet omazh të dy personalitetesh të Çamërisë, të cilën ka pasur në Lovën Mata, por dhe familjen e cilën ka pasur një kontribut të rëfikatur për Çame. Pra, të bëhet fjalë për Ibrahim Daud Hoxhën dhe Hector Seiko. Ta ka humbur jetën gjatë pandemisë, pra ai kishte një mesazh që do të bëni në të bëni mazhet që atyre u takoi. Ditën e mërkurë në Bashkëpunimin e Akademisë së Shkencave në orën 11 do të kemi një do të kemi provimin e librit të Pashkëpunimit, autorit i Lagamandit, do të kemi ata në shkollë. Ju sjell një korrespondencë nga Pashkëpunimi. Ju jeni stafi. Është një libër të cilin autori ja ka dedikuar shoqatës patriotike Çamëria. Java Çame vendoset ditën e 9 shkup, ku do të kemi disa aktivitete